Mbi 400 vazo lulesh të riciklueshme u prezantuar në panajirin e luleve të organizuar në Lezhë. Në zonësit e shkollës Beslidhja kanë punuar që nga shtatori me lulet e tyre, ndërsa e sotmja ishte momenti kur ata do të merrnin frutet e punës së tyre, të ndihmuar nga mësuesit dhe prindrit. Gjatë kësaj të hëne, ata bën një prezantim dinjitos të punës së tyre, ndërsa interesi i qytetarëve për të bler lule ishte shumë i lartë. Neve kemi mbjellë në një vazo, kemi hedhë pagurat të vegjët, kemi hedhur dhe, pastaj kemi mbjellë lulen, kemi hedhur pak dhe, dhe në fundi kemi hedhur ruj. Sot u bëjmë dërfesim lule që të pasurëm bibliotekën në shkollës. Sot kam shikër shumë lule. Mësuesja njëkohësisht dhe iniciatore e kësaj nisme, Lulzime Celami, tregon më tepër rreth kësaj nisme që nga viti në vit, po merr për masa edhe më të mëdha. Është një iniciativë që vazhdon gati prej 9 vitesh. Gjithmonë ka vazhduar duke u rritur, pra nga ato vazot pakta në fillim me para që mbollën, erdhi duke u rritur gradualisht sepse dëshira e fëmijëve ishte shumë e madhe për ta realizuar. Dhe përfshirja këtë vit ka qenë shumë e madhe, pra është një risi, sepse nuk janë vetëm nxënësit e klasës parë, po janë nxënësit e klasës 6, janë nxënësit e klasave 5, nxënësit e klasës 3. Të gjithë, domethënë, e kanë përçafuar si ide, edhe sot ja ku jemi. Një treg, një panajër shumë i bukur, edhe me lule shumë cilësore që po i pëlqejnë njerëzit. Janë gati mbi 400 vazo lulesh, vazo të bëra me riciklim. Sepse qëllimi i këtij projekti është jo vetëm që jemi të bukur, por dhe të riciklojmë. Duam natyrën, duam punën, duam lulet. Edhe në fund, më së shumti duam librat, sepse të gjitha ata librat do shkojnë përderje librash për bibliotekën e shkollës. Kjo nisë me mbjelljes së luleve fillimisht në vazo të riciklueshme, ka si qëllim mbrojtjen e natyrës, e ndërsa me të ardhurat që fëmijët fitojnë nga shitja e luleve, mundet që të pasurojnë bibliotekën e shkollës. Vitet e kaluara fëmijët kanë blerë rreth 200 artikuj.